Një pismunëve që s'ka nga folë për ta, dhe ndëruar. Një pismunëve që nuk ka nga folë për ta, ashtë. Nëse kjo është tim meta, ka ta shumë smunje. Ashtë të lidhut e zemrës me dikën të tërë pasë Allahot a Zogjele të. Kjo është smunje ronë, me ka ti madhe zemrës. Dikush me nëjë muli zemrë për dikën pasë Allahot dhe më honë teqe, tyrbe. Jo, Allah, sa është kjo pëtën. A din qka nënkupton muli zemrë me dikën pasë Allahot Gjele uane, a din që i bjen? Qa që shka honë le matë, apë? Kanë thonë, gjdo sen që ti nuk e paramenën jetën pa ta, pas Allahut tuk ali zemra për ta. So njerë sot, shola, shamu pik, ha? Sot, shola së ndës gruja zdi që a bëja. Mos zvet, ose gruja dhe me mdik burin, mos zvet, unë zdi që shi. Që shi, mos zvet Allah. Po sa ima, veç pa Allahut nuk mundesh. Po, mërzia, keqardhja, keqon këtu po. To e normal, ama pa ta heq, heq, heq. Sa njerës sot dhe cigarën, qysh me ka përzu ditë? Po që kja është muli zemrë për ta? E që a da është të tjaj? He bulemi cigarën s'ka pi, e ka pas një cigarën tjetër e ka pas. E po e ka pas latën cigarën e kini tjetër, qështu t'jem këtë punë? E nësish me zemrë me qka u lidhë. Andaj, një djetare për me një razë dhe të kështu. Thot një motër muslimane, ka fillu me umbulu edhe me falë namaz, mirë, po subhanallah, i është stu shumë, shumë presurin nga anë e babës, shumë i ka bozullu më pëtën. Edhe mendës ka prit me pas një rrugdalja pëtën. Allahu Gjellewala e ka nderu me një burë, musliman të mirë, sa që aja motër vetë, ja ka përshu këti djetari, i ka thonë, Allahi, dhe me thonë, krejtë që ka një gru dëshiran për një burë, e i ka pasë pëtën. Nuk di asë një të keqë mja përmen, kur, asë të metë, jo pse du mja mlu, për një me nuk ka pasë, ka qenë shumë i përkushtumë. Edhe, jetë shumë të lundrë, e ka plëcu zbrastiren e prindve që e kam preashtu për i shpisatë, burë. Thotë me furnizaj Allah Gjallera me një djallë, u shtu lumëturia e gzime dhe ma farta, thotë, u knaqëm. Hamdullat, djallë si o mas mirë, thotë pastaj ishte në rrugë për të arë djallë i dytë. Një mujë ose dy mujë para se me linë, thotë, vdesh burri, ja, e normalisht zbrastin e madha, si kish pa kuptua ja dirin këtë rast, edhe tha, e pse bre sa mirë kem të uknaq, edhe ka psu, pa goditja, shtirë, së ne paramenon, edhe ka shku të kjo djetarë, edhe tha, e pash që gjendje rëndë, më thonë, shtirë, pse, nuk ka veç burë kjo, ja, ka qenë edhe babë dhe nonë, i ka ndimu në dinë, ka qenë shumë dimenzional. Ky djetari ka thonë, ke qenë e lidhur për te, e regull është, ma e men këtë regull një, e ki hedije, hedije ki sonte, vëllaj shumë është i shretë, kësë bënd me pare këtë regull, sa të dush pare me jep, sa të dush me jep, malë së paguat këtë regull, mere falë. Ka thonë Shekhul Islam Ibn Tejmi Rahimullah. Kur shdo që lidhët për diqka, pos Allahut denohet për mes të jetë. Pse? Se thot Ibn Tejmi Rahimullah, nuk lejan Allahu Gjelle Gjelaluhu pa u shfasht metet e ti, për me të kazu se gabim e lidhë, pëtën. Êshtë darë dikun të tërë mu lidhë. Andë ja shfasht metet e shgënjeshët. Ose desk, a është e mirë me dikë, së është dashë me dikë, e po dashë me dikë, me të kalëzhu ty që, edhe i brejme sëmë, është dashë me a që i thikën këta, po me kalëzhu që duhet me që i pizemra ta. E tha i thash kësaja, po, një lidhë shumë, një dënu pikësht pikësi këndjetën. Edhe i thash, ata mërmenja, se qëtësu është në qofë se të thëmë se Allahu Gjellewala ka gjelozu në zemër tonë dhe ka qitë të pjatyt, u qëtësu thëmë. Normal. Mërma se Allahu Gjellë Gjellë hu nuk danë me pa diqka në zemër tona. E ti që se të një fillet, për shambull, asë kuptim dëshuris, por asë kuptim frikës. Një normal, një ritutët, për mu tutë për të masë diqka mu shërë. Zëban, e tutë e ka kufrin e vetë, ka dalë, se që shtu veç për Allahu të mu tutë, për shambull. Anaj, gjithë sen që njëri, në këdërti me te pranë, dhe më thonë, si kur se përmana lidhja me dikën të tëri pas Allahot Azogjen,
e shpijen me ka të madhë.